Në 100 vjetorin e Kongresit të Manastirit, eshtrat e adetarit Mitat Frashëri do të kthehen në adhe, pasi prehen që prej 68 vitesh në New York, aty ku edhe Rilinda si ndëroi jetë. Për këtë arsye, Qendra Kombëtare e Riprodhimit të Veprave të Artit po punon për të patur gati bustin në nder të Mitat Frashërit. Me gjithë kalvarin e gjatë të Mitatit, më në fund u kthye prapë ke nëna e tij që e mbrojti dhe edukoi me këto ideale kaq fisnike. Ministria jashtme bashkë me kryeministrin edhe me përpjekjet e pa shoqe të Uran Butkës, si dhe të Tomi Frashrit, u bë mundur që duke negociuar me shtetin Amerikan, kockat e ti të vinë nga Amerika të prejen këtu. Për të sill figurën e Mitat Frashrit, skulptori Agim Rada është menduar gjatë. Duke u bazuar ke pamja ti, janë disa foto të vjetra të retushuara, artisti arrin të koncentroj vizionin, duke i futur brënda dhe shpirtin, për dhe misionin që ka pas vetë figura këtë iluminist. Po të shohë është mirë, Bali është egzageruar pak, sepse Bali është mendimi, si një libër i hapur, me atë sy të fshet edhe me një vështrim që brënda ka dhe dhimbjen. Busti Mitat Frashëri do të vendoset kravëlezeve Frashërit e kodrat e diqenit, në një ceremoni të veçantë që të mbahet më 12 tetor.